Hallet e familjes Balliu nisën nëntorin e vitit 2019, kur shtëpia e tyre u shemb nga tërmeti. Pak muaj më vonë, djali i familjes do të pësonte një aksident të rënd, që do e linte të paralizuar. Tre vite nga tërmeti, në Nebir nga fshati Rabosht i Lezhës, nuk kanë një shatim mbi kokë. Djali s'kam ku me lo, s'kam ku me afto, i dhomë e kam për shkonotit, vesh e loj për jofti, dhim dhe loj o shatë. Shtëpin u shembën deri në themele 6 muaj më parë, duke u premtuar se do t'u rindërtonin, por puna nuk ka nisur ende. Erdhen e prishën edhe më honjëm. Kënë ardhe, kanë verifiku një ditë i herë se ku me e bo, tek me e bo, s'ka vun kush dorë në ta. Përfitojnë kemp e bonus qiraje, por janë të pamjaftueshme për të përballuar vështirësit që kanë. Me 150.000 lek bonus i nep mujtë, kjo s'ashtë e zojë me pagu drita, me pagu ujë. Të afërmit e familjes Balliu kërkojnë ndihmën e shtetit për të dërguar jashtë vendit për kurim 28 vjeçarin që gjendet në Karige me Rota. Në qofë se ka shtet, e ka në i shoqatë bëmirësie, të një mëjmë djalin të shojmë dikun në mi spital.